Zbulohet një ndër arsyet sepse Luizit Çoroditet ka dashur ta mbyll Instagramin e tij mbrëmjen e kaluar. Dhe një ndër këto, mendohet se është që ai ka dashur ta verifikoj Instagramin e tij siç kanë bërë shumë VIP-a të tjerë përpara tij, me tikin blu. Por a është vërtet kjo gjë? Dhe nëse është vërtet, pse duhet ta mbyllte? Sepse shumë VIP-a nuk kanë dashur fare ta mbyllin dhe e kanë verifikuar brenda pak orëve. Por më sa duket, ndoshta kjo është një hipotezë jona dhe presim që të dalë vërteta në shesh. Shpresojmë që mos jetë mbyllur përfundimisht sepse kjo do të ishte një tjetër goditje për Luizit Çoroditet dhe për fansat e tij. Duke kujtuar këtu se një Instagram i tij u mbyll me plot 600 e ca mijë ndjekës dhe kjo e dyta pothuajse po arrin te diku ke 600 mijë ndjekës. A do të rifitoj sërish ndjekësit e tij Luizit Çoroditet nëse kjo sërish do të mbyllet? Do të presim të shohim se çfarë do të ndodhë në ditët e vijme.